kemi me diskutu një temë shumë të lezetshme në këtë pjesë. Mos harrojmë që kemi diaspora të rrasë, siç do të thonë edhe të premte, zakonisht prej dhjetëve. Po para se më shku, do të më informojnë që personi i cili thirr i pari, edhe i cili e fiton nimi të vë, po personi i cili ka fitu më herët më stir, t'ja lojmë tjerëve të cilët nuk ka... Po ja, vjapim, edhe nëse ja, tjerë personi që ka fitu më herët. Ma mirë më ja dhonë tjerëve, njërës tjerë, pse jo, pak unimi të vë, më sharëni, për 3 mujde të keni, në 3 platforma ndryshme, që fëse jeni në rrugë diku, atëherë mund t'a përdojnë në telefonin, që fëse jeni në zyre, atëherë laptopin, që fëse jeni në shpe, e ledhe me shpe, kështu që keni 3 platforma, 2000 kanale të cilat janë, më shumë se 300 janë shqiptare, edhe më shumë se 50 janë sportive, kështu që keni më kënaqur. Platformë Loçki, thamë. Loçki, bash. Hajde të shohim kush është fituar. Temën e kemi, apo veni për zgjedhje? Apo veni për zgjedhje, po ju kisha thonë diasporës që mos përmendin parti politike edhe gjithçka tjetër. As kandidat, as partij. Ose edhe ata mujnë me dhonë në farë, ose me tregu që ka ju ka duknaj, po pa përmendin që ka ju ka duknaj. Interesant gjatë po. Prem tim, interesant i kandidatve tonë, se ka post interesant, ko gjatë? Që, interesant jë nga në kretë. Pan të mërkurën, ko mushtru marë në fejza, komplet. Të mërkurën kanë thona? Qëta, po. Kush më rëtë tha? Qëtë kanë thonë? E tash a jetu besua jo? Po shmëre. Ani ato ishbo një ljëmë. Jo, më shfa ljëmë. More, ljëmë ishbo një pjesë. Oshtë instalacion ajo. Instalacion është. Ajde të këqyre, ma kemi të këndë lidhja. Milët, besa domi, mi kesha e orës 7 dhe pëllët personave nëse veç e njohen, e kështë qitë në statë osë shumë të njënë. E kështë kërë në këto apebojmë për ndërë të artistit ljumë i bi. Po, edhe vërtet, mundet me qenë. Ajde të shumë, a kemi të këndë? A kemi të këndë? Se kemi ende. Jo që do të veni në Kosovë, sinqeresh, po dhe nëse nuk do të veni të pak të shprehoni dhe jepni mendimet e juja, nështë ana kemi mja ndru mendjen. Jo, jo, na mja ndru mendjen hes. Ata i kanë kry votimet, Milot, a i kanë kry? Jo, ka njerës të cilit njësën me aeroplan, zjedet jenë dilën, kemi pos javën e kalu me personat cilit vetë se kam planifiku gjatë javës. E përse mos mja ndru mendje, nëse dikush ka thonë së po viju, në ti munu me qenë vizitim. Jo, mja ndru mendje po, për me arë në Kosovë me votu. Kështu me votu, kështu mja ndru mendje për nëjë kandidatë. Ja, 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 unë ato asë vetës jem të edite, pja ndru mendje ndikujtë. I vetë jem skeptike, kështu që nuk përzina në atë pjesë. E kemi. A, e dhe të qojmë kërë në kena në lidhe, përshëndetje. Da, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, jem Samiri. Hajde që janë i zonin pak njëna, se së njëna. Samir, kush është? Samir nga Zvitra është. Samir, si e? Mirë, falemi në deret, jo si po galani. Apo i shumë? Apel qënë kamerën pak. Kamerën? Hajde, shumë kamerën, se pa kamerën, dhe qysh. Tash nuk jam moment që mundë me orë, se jam edhe në punë, është pak problem. A, në punë, oke. A duhet me kamerë pa tjetër? Jo, së është problem. Paj, oke, po ma miro me kamerë, po s'kem që me bu. A, po veni për zgjedhje? Jo, për momentin jo. Për momentin... Po një moment e kemi. Një moment e ki, dhe që është dhej dilën. Një moment... Shako i punës gjanave, kështu... Nuk mundë me votu. A keni votu me postë? Me postë, besoj që postë, kam votu edhe në të kalumën, me postë, besoj që edhe tash do të votu. Dë me thonë asë, halo se ke kry obligimin? Po së mund është mua, po më duke të samer. Përmendoj sot më të bu, se është pak gogja komplikume. Kër është afati fundit? Ka përfundu afate, samer. A? Po thua? Ka afat, ma, me postë. Ska afat asë me postë, a? Kështë që të pas ka shku votë, a hojshë, rrështë atë në Zvicër, këna që kejtë. Nga cili vendi Kosovës je Samer të pës? Gjilani. Gjilani, Gjilani, oke. Samer, na i premtim kështu interesant që tu ka dukë. Gjatë, po besej që i ki për cilë, po mësë përmen emna të personave, veç, na i në gjari e kështu interesant, e qëka tu ka dukë? Po, zakonisht kështu që po bëjmë premtimet janë, si zakonisht gjithmonë më përpara që kanë qenë, kështu që premtimi më interesant që është më zhduk tash, do me thëmë për Prishtinën që po thojnë me i banë disa gjana që janë me të vërtet vështirë për me i arritë, është që premtojnë, transporte publike, falja, se kështu do me thëmë me lërgu makina nga qyteti, është diçka e pa mundun. Po thu që është e pa mundun, a? Nga që atë shpejt, sa kanëtojnë, nuk duke që mundet me qenë diçka e rreqme për 2-3 vite ose 4 vite. Kur të moni politikan në Zvicër premtimin, a i realizën ato edhe qysh ndëshkohet?
Nëse si bën? Spremtojnë hiç miljota. A spremtojnë? Ata vetëm dalin zgjidhje dhe i bojnë gjonat, ose premtojnë diçka që me të vërtetë e bojnë. Qysh me ndru pak që të qasjen, do shta po them, qasjen e krejt qëtyne premtimeve që nga vinë gjdo vetë. Dishush, jemi konsumu shumë të premtu e të mos bo, Aden. Problemi është e popullit, sepse popullit nuk duhet me i besu atë shumë. Njerëzve që dalin, dhe me thonë jemi mësu dhe në të kalumën që kam pas shumë premtime dhe nuk kanë arrit me realizu. Se fundja e gjatë fushatës gjithore, gjithë dalin edhe premtojnë, kurse në momenti që fitojnë në zgjedhjet ose dhe humbasin, në fakt ma nuk i shef. Ata zhduken, për shembull dalin disa dhe punojnë gjatë rrugëve, mbledhin beturina. Se nuk dalin për shembull edhe gjatë vitit. Kur janë edhe në pushtet. Të daljen. Daljen, po. Mëra ato, janë mëra hatë, ma nëzet, me najtë mërana ku zhjedhën. Përndere shumë që ishe pjese, a ki fitu nimi të vë pakon? Jo. Jo, a dhe që ka banë? Masë të përfundon bisedën, të lutë, na? E shënën emrin bi emrin, numre telefonit, adresën, shtetin ku jetën, gjitha këto informata, dërgëna tek numre, kada ka dole shkruj kërejt këtu, edhe shpet ju kontakton edhe Art Motion me ja u dërgu edhe ato kodet të cilat duhet për me instalu edhe njimi të dhe. Të falenderojmë shumë. Ndere shumë. Qao, qao, shijem. A të pësë diqka. Apo menon që, se dëgjuva të e thonë Samirin, telefonusin tonë para prak, që shumë jemi popull, pa i përgjësu se ndoshta së mund është me shti me një paket krejt, që pavarësisht ndoshta i dhimit që mundemi me pas me gjanat premtuse që në ka ndodhë para 4 vjetve, na edhe në këto zgjedhje tjera përvazhdojmë me besu të dikosh. Apo menon që ndoshta jemi të prirur të i besojmë fjallës të dikujt që... Miljot se mu ka dhe zbatër. Shqipe nuk e di, nuk e di. E, pa Miljot e që dhe akim. Dhe, po, unë e tëjmë me një rrugë cëla 4 vjetë, 8 vjetë, 12 vjetë, 16 vjetë, është potuaj se e njëjtë, nuk ndryshën shumë, kështu që unë... A di që do është ta me thonë? Unë e pak kompesim. Po menon që qëto fjallët e mira po na bojnë neve me besu. Nështë a ju vëqë fjallët mira, po nështë a qasë shumë të dosh na me po venin tonë ma mire, me jetu ma mirë, na e generata tjera, sa që na po bina prej, ndoshtë a po them kushtimisht, figurativisht, po e që i mashtrimeve, fjallëve, të shpeshta që po i thonë të pljot. E kemi mundësin që me bunë ndryshimin, dhe kurse dojmë njonin e dojmë tjetërin, kështu që zgjadë një vetë, vendos një vetë. Unë s'po përzina, heqin. O, te zaka i mirë. Hajde, te zak. O, mirë ditë, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje, te zak, si e? Te zak, a je dojnë penziona jo? Para penzioni jam. Para penzioni. Para penzioni, ani mirë, te zak. Qështë jemi shnet? Bërë, këmë përnë, bërë me gastronomi dhe kanon në të vesë. Unë e ditë, këmë përbalu. Me gastronomi. Te zak, a... Do më ardhë për me votu, apo e ki kry në shtatë obligimin, apo hecë pëdën? Të zak, unë mas pari për të thëmë nuk këmë votu, edhe nuk më i me ardhë me votu, për minuta e përmi me të regu di shka, pa për me në emna. Hajde. Një politikan ishtë di, edhe ku shkojnë e dy e, thëma, që për me votu, që shkojnë për me caktua në gjenet, në gjenet. Edhe po i thërë të qyre të atje ko politikana ne, a ki përse të zgjimë a netin, a gjenem. Tha me në, hajde këqyri një herë gjenemin edhe gjenetin edhe me në dheri një sërë. Vërë gjenemi për këqyri, lulla, mira, muzij, ta me të mira të dujes. E more qëj të gjenetit, lulla, të mira, gjithë shka. Me në thëtë dhe i nesër. Nesërit, thë në po shkënë gjenem, që mirësh atje, që po atje femnat mira, muzikë, menzë, pijë, të në të mirat. Në nënshkruju, thë se je politikan, duhet më nënshkruju së besoj fërë. E nënshkrujti, kërë qëjë të dira gjenemi, të qëllit dirë, që zjemet, Tha më rëndryshu konë, tha e të rëkonë, para fushat, zhjithur e këra pas, zhjithit të në kry, edhe zhjehnemin të apëna zhjithasur, edhe eshtini. Eshtini, a? Ani, apet, apet,
Te zak, ngreni antenë që atë se s'po të bënë mirë telefone. Dil pak ma nej, ma ka dritarët. Ndro venë. Te zak, gjenet a gjenem, na në Kosovë jetojmë, pse se erdhe me kry obligime. Mu s'pon përqenë që se ke kry pon. Nuk mujta i po të dëpun, se erën e kalume, jom kanë ku gëtu kre në regull tash. E prej atje? Puna nuk mujta. A s'mujt, a s'mujt e me shtin zarf, jo? Ka thonë, nuk pëdune më kënë të shmitari gjenetit e gjenetit. Dë muna? Jo, jo, asë se. Hajde, shpëdit, të zak, ne i premtim të shpejt, dhe interesant që tu ka duk? Dhe duk, ne i premtim, emna, ke thonë më të përmen? Ja, ja, emna më shumë. Kena tha me maru, tha, portë, dhe përmë, a i shatën e kom portën, 20 metra lakë shpije e finë malë darë. E qa park? Këmë ka duke për një pak. Qfar parku se ndërprej lidhja, pak? Park për me dorë me nejtë, park, me shëtit, me hecë. Kun, vështre? Në emna s'po përmeni, kush? Në vështre, apo? Në vështre, a ka thonë për vështre? Nuk e di e park, fa e për shëtit. Në marë qytetë për të sëpët, në qytetë të unin, po edhe në për pëshotra. Shatë zi, a ka nevoj për parkë. Ja me se s'ka nevoj pëshotra, dhe bejbe i zoti ka kriju që ashtu. Në parkën, një parkë, thamë ja, ndrejtë. Te zak, shumë fëllim më të përshëndesim, a? Përshëndesim. Në përshëndesim edhe unë rrugë, ka ljumë shimirë. Po më duke që me pikave me të zakun. Shumë fëllim më të përshëndes. E përshëndesim të zakun edhe krejt diasporën. Te zak vetirim, letë edhin edhe shikus që te zak për afërsis që na... E kemi kriju. E kemi kriju me. Hajde që me a kemi edhe dikon tjetër në lidhje. A, po veni me votu, a jo. E, një premtim kështë. Hajde, kush është? O, Bekimi, Bekimi për mui, mui, Frans, Frans. O, hajde, Frans, hajde. Bekim. A, orë në milet. Bekim, dhe ze kamerën. Së pëta shuajnë fëtyrën, Bekim. Qebe, qa me po. Pse... Pse, mërë, Bekim? A, Bekim. Marum, marum. Halon pijama, jo, s'ko kemë pijama, vëllaj minova që jemë pijama. Ja, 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 ja. Që që farkohë e të ju ti, qërë? Vëllaj të na shi, Bekim. Marum të ketë, ha. Bekim, që një kompliment e kipe me e bëllë shmekeri ka do kësh? Këni me? Po, vëlla. Hajde, Bekim, apo veni për zgjidhje, apo me post këni votu, a që edhe një premtim interesant, kështu që tu ka do këty paj për me anë emnat, më sara. Ja, ja, ja. Obligimin e këna kry. Po. Shumir. Edhe one, edhe gruja, edhe ketë, s'ka probleme, ato e këna kry, po tash për premtim, i vitë, mu mu ka doka, mu, po foli për vete, premtimi shekullit 20. Nistenia, nistenia. Nistenia, shekullit nistenia tjena. Po pove që... Aha, aha, ato tjetërën, mira, mira, po po, mire ki. Se për qëto që tashti po ka shumë, po aji u konën diçka fantazi, ka pa thonë, ko me po tramvojnë, pi gjami slopit, e deri të... Spitali. A se ke po të umarut e asë? A se ke po, a? Mëti. Ja, për se ku më po. Pas ke hup shumë, nësët me tramvaj ka morë. Me tramvaj ka orë, kjo Shqipja se të puva, la. Pipi Kolevicës, no, unol pak. Të të shpisë. Unol të shpisë dhe ka orë. Au, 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 au. Kno që shkejtë. Premtime, premtime, ka... Mos nga beso, se njësime beso. Në me dhonë, që kjo e ma intereson të duka duka? A kjo kametën, kjo kametë kështu, a përshet, sa moti është folën e halo kametën këto për premtime, së një akalion kërkosha. Këtë po mdoken si ato tramvojat me ovull që jenë me qymirë, që i po të asët mëngjez. Që ashtu diçka. Faleminderit shumë që u bune pjesë e mëngjesit. Bekim, faleminderit. Përshëndesim shumë. T'falat shpizë. Kohën e pas këtë film. Shia e një ditën, t'falat. U kene me votu në Prishtinë, a ku? Jo, e kanë përfundu votime. E kom kry, kom kry. Po, a je Prishtinës?
Prishtinë, Prishtinë. Po, okay. Por kam votu, të mos kam. Jo, mo, më strigo. Mo, mirë, mirë. Mira, mira. Mira, mira. Tung bikim. Tung. Hajde të shkojmë me një të tjetrë me një në kështu po. Atë mbikim. Sa mbarë së mbrënë. Interesant, jo, po. Me njonin kështu thonë dhe e thëmë, do më thonë dhe e citoj që e thash. Po, po. Kush është telefonus të tjetër? Interesant kjo puna e tramvajit. Tepër. Po së është e pabesushme, më në të më bëdi qka ti, më që a ka vullnet. Shumë shpesh kam dëgju figura politike të rëndësishme që jenë venin tonë, që për shemëll Kosovën, për Kosovën, më falë një kanë krasu me Manhattanin, për shemëll. Jo, jo, se kanë krasu kërkosh. Na, e kena bukë shtë. Po, na, a, ma, për shemëll një lidhe e mirë, diri sa të lidhe me dikën, është një lidhe shumë e mirë e cila mundet më bu me fush Kosovën. Dhe të të pakur farë problemi, mundet më kriju një lidhe e cila sa hypti një 50 cent që është se pagun një rrugë ose taksit faktum, pse mësë me pas lidhje në mes Fushkosovës edhe Prishtinës, njërë që me funksionu edhe tramvaj, një farloj tramvaj. Po kjo, që aty është, dhe me thonë, hekuru dhe atyën aty, nuk funksionën, së dypse. A e kemi dikën? Po, po e kemi. Hajde. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Përshëndesim shumë. Përshëndesim. Përshëndetje dhe për juve. Përshëndetje. Jam Iqbali. Zënë Iqbali, si e? Mirë, mirë, faleminderit. Besoj, shpesoj që edhe ju t'jeni mirë. Faleminderit shumë. Nga ku përna telefonon, zënë Iqbali? Zënë Iqbali, po për momentin po telefonon prej Prishtines. Por me që është tema për diasporen. Unë jeto jashtë edhe e shvizua mundësin. Pa tjetër. Me ju telefonu. Oke, du me thonë pas kjo ardhë në Prishtinë, me prit me votu, po besej, mësë të tërgë, du me thonë për këngë edhe qka, po pas ke gjithë mundësia, e ardhë me familje, vetë, edhe qështë e ki po këtu, ka pos fluturime këtë ditë, të kara me po shumë? Fluturimet janë jo sa për zgjedhjet nacionale, po janë ti për të shumëta, edhe pritet me pas edhe ma shumë. Oke. Kështu që ata që nuk kam pas mundësin me votu prej jashtë, besoj edhe shpresoj shumë që do t'jenë në Kosovë me 17 vetorë. Diçka që atu ka duke interesonë të këtë ditë kështu, Nena? Me qka e befasu? Me befasu, të e qelë telefonin, të e këqyrë këtë bunarin e pa fund të premtimeve. Në fund kemë më tregjë dhe të edhe në ty. Ka shumë befasina, ka shumë hajgare në këto premtime, sidomos... Si gjithmonë. Po normal, po normal, jena mësu me këto, po diçka që muem më ka bo më unije keq me këto premtime të paritshme për momentin për Kosovën e kom fjallën, se jo për shtetet jashtë. Janë disa që e dim gjithë që menoj me tru që janë të parreqme për momentin. Qka është ajo, zune Iqbali? Po na i liqenë, na i farë... Po, qa është të diqka? Asi, kësi, po, ato janë me posë vullnete dhe ato buhën. Realizushme janë, po. Po, janë të realizushme për... Absolut që janë të realizushme edhe një 50 vjetë që ashtu. Po, ndoshta kemi gjana shumë a bazike, po dënë me thonë edhe zune Iqbali, që duhet me umarë, me tu se sa me umarë me dosane, nështa miljot që janë shumë estetike. Unë e menoj që janë loks. Për momentin, liqeni edhe mështë harrojmë diçka të liqeni, me se unë nuk e përmena, e përmend jo. Miljot. Stadiumi është histori për shqiptarët e Kosovës. A tjetër. Jo vetëm që është histori edhe është i paprekshëm, ajo është gabimin që e ka boj zotinja, duhet me dhonë pak përgjegjësi para qytetarve. Nuk ka... Jo, s'ka bo gabim, s'ka bo gabim. Gabim s'ka bo. Jo, se ka bo gabim që veç ka menu ashtu. Ama Wembley në kena një stadion si Wembley është ërdu, Wembley vjetër. Nuk po menoj... Që ka traditën futbol shumë arë gjatë. Lasim për Kosovën që e kena një histori shumë të freskë, jo shumë të mirë, prej
pak para një 20 vjetëve, kena pas një farë historie që nuk ka qenë shumë e mirë. Zonja Iqbale, po e lëm këtë pjesën se çfarë kanë menduar, po du me të pyet diçka kështu specifikisht. Ti me qenë se jeton jashtë, kur vjen Kosovë, cilat kishin qenë dy ose tri gjana që ti automatikisht i kishe ndryshu ose i kishe balancu ndoshta me vendin ku ti jeton? Çfarë çashe munges në vendin tonë që ndoshta ty të pengon edhe s'munësh me funksionu? Po, vetëdijsimi i qytetarëve është një ndër prioritetet që i duhet qytetarëve të Kosovës. E dyta është me i besu shtetit edhe me punue po ashtu qysh punan për shpinë edhe me i rujt shtetin. Nëse nuk e mendon shtetin si kur familjen tone, atëhere une nuk më i me i besue ati qytetari. Faleminderit shumë për këto fjalë të mira. Përshëndes. Edhe shihemi për të mira. Edhe kalamirë në Prishtinë këtë ditë. Knaci shumë e ma edhe falimirë. Me marim edhe një telefonatë që kemi pastaj edhe një musafirë. Ja ka njësë mundim që kjo komë. Po të premtu shumë. Jo, vëzës po premtoj heqë në diqka komë ra në këse. Komë ra në heqëtje. Jo, kemë menu që jenë gjimë, prëmë. Jo, nështë e komë përjetu në i ngërqë. O, dhe ngërqë dhe ke menu që jenë gjemë, tu i zëgjohët muskëjtë edhe që e të kanë dalë përdanë. Jo, la që kjo është përshkak dhe gajleve që ty në premtimeve. Hajde, a kemi edhe dikon tjetër shpejt? Opa! O, mirdita. Të pas kanë drejshko? O, mirdita, përshëndetje nga shëndetje. Përshëndetje a juaj, sieni, a jeni mirë? Mirë, sieni. Mirë, faleminderit. A më i me të vetë, i të shkashtë sinqeresht. A po të shreqa i shefi vetë, kur po ybë që të nalë. Ju më shef vetë është. Vetë është shef. O, ba, lalë të koftë, bre. Njeri, pikullmit në kullë. Hajde shpejt një premtim interesant që tu ka duk, edhe pse nuk i erë dhe mëre me votu. Ti ki posa të shfarë... Votimet. Djelen janë. A e ke nëzirë biletën? Po, e kom rezervu në shtunën derit Merkurën. Derit Merkurën, bravo, bravo. Më s'fallë për çka një premtim interesant që tu ka duk. I lezet shumë. Premtim interesant që mu ka duk pej... Më si përmenë emrat. Emrat e njerëzë më si përmenë. Po përmenë e emrat. Se ta qojnë a fakturën tani. Hajde. Emrat, dhe në 2000 euro ja paguj. Hajde, shpejt. Premtimi që ka qenë mas i mirë, një premtim që ka qenë për shkolla profesionale, që do të hapen, ajo është premtimi numër 1, arsimi numër 2, parqet numër 3, qëto 3 pika janë kryesore për që të poblin tem të dashur. Në vështre, apo? Ja, ta shtia, pëtha mos më ndëry. Po, a tha për vështre. O përgjithsi, për kajtë Kosovë e në vlenke, e vëti për vështre. Vështre është që 550 vjetë shtetër. Më falë, e, më falë. Kësa numi kur ka qenë. Na falë se na... Maj vjetër në vru. E, kur ka jetë moca, kullim, vicianëm. Ljëndra s'ka egzistu. Jo, me të vetet, Milot, më ka përqysh kjo shkolla profesionale i vynë, se me të vërtet, e korudha që tash kur të hapen mas pak të 10.000 pëntorë dhvim profesionalista, se një shraube që gjithë në këta Gjerman, një shrav nuk din kërkosh me të nësliruat me të në gjithë, edhe vynë shkolla profesionale, me praktik, me dije, me gjithë tëse. O, ti e kom për vështre, bre, o, ti e kom për vështre, po gjinojnë zotit atë... A kështë e investute? Jo, mëre, ja kanë vjedhë njerët planin, 12 pika i ka posë, trego për tramvaj, që a ki dosh me bu për tramvaj, trego shpejt. Qërë shpejt, edhe ka dhalë se keni vatë, ku përshkoni me... Jo, se kena një musafire, hajde. Ej, tramvojnë e kun pot plan 8 vjeqarë. Po. Qa ka ndodhë, kushta ka marë? Ja ka ndjezë. Ato s'munet me ma marë, ala s'munet me ma marë, gimi për qurkat me ka marë, po s'munet. E vërteta është që investitorit i kun pot pe Austrisë, Gjermonisë, Zvicrës, të Anglisë që i këmë potë mrena 8 vjetë më përvendu Skenderaj, Mitrovic, Vështri, Tramvoja. Bravo! Kjo është ajë trekonë që i Bermudeve. O Milot, jo vetëm vjallë, që me të vërtet, ka erë bujmë shakoa, din për të vërtet për një shakoa, po me të vërtet, po të thëmë, për një majë. Po këmë potë mas mjeti. Kushtë ka mu, atë pësë edhe të qka. Kushtë i mu që ato po qurkat?
A, gimi mi murë për qëtë me bërthoma të kumë, lau. Falimi dere shumë, ju përshëndes, qa, qa. Përshëndetje, përshëndetje. Falimi dere. Përshëndetje mundu, mundu. Mundu, përshëndetje. Shqiponjen, kur Shqiponja? Kujt, përshëndetje kujt. Kujt Shqiponjen? Qa, qa. Hajde. E këllu shumë mirëni. Falimi dere. Shumë, qa. Kratësi. Knatësi shumë e marë. Kënë e se mësafirën tonë marë studi.